Ju po thoni që këtu t'jetë vetëm një parti. Dhe Partia Demokratike dhe PS-et shuhen fare. Dëgjoj, ato dy parti nuk janë opozit, ato janë parti komuniste, komunistët janë hequr me ligj nga Shqipëria. Parti po dhe dalë cila parti që të dojë me program kombëtar, konkurus për aleancën, për partin Shpresa Demokrate, që dalën ta konkurojnë. Jemi për konkurrencë lirë, jemi për demokraci dhe jemi për një Shqipëri demokratike dhe për një Shqipëri zonjë në botë dhe në Europë. Dhe të dalën, konkurojnë, kush i ndaloj? Po këto dy partije, jo. Këta langaraqit e pasarës të Enverit, e të Mehmetit, e Dušan Mugoshës dhe Miladin Popovicit, pasarës të denjë të cilve janë Sali Berisha dhe Edi Rama, me këta jo. Këta jo më. Këta do t'i shofështi si do ka të ndisen. Këtu do t'i shofi populli shqiptar. E tha profesor Pilinci dje, do t'i lidhi me litar, tha zvarë prej këtu edhe deri në burg, se janë shumë, nuk ka hekura për të tërë, tha. Dhe ajo do bëhet. Dhe këta e din që do bëhet ajo. E din sepse e din që kanë bërë, jo se tha profesor Pilinci, jo. Se profesor Pilinci nuk është Zeusi. Por profesor Pilinci tha, kanë vjedhur pronat tuaja, djersën tuaj dhe e kanë katandisur Shqipërinë që të marrë rrugët e botës. Po ka demokratë që janë dakord me këtë politikë dhe të vendë dhe të rinë atje me Salihun. Po që se nuk janë dakord me këtë politikë, edhe socialistë të ndershëm, se ka familje socialiste, pasarës komunistëve, se s'ka socialistë. Të vinë aty ku kërkohet dhe që programohet që Shqipëria dhe shqiptarët të jenë zotër në vend të tyre. Avokat, pse nuk po i arreston Spaku këta që... Spaku është, ma ke thënë disa herë të pyetje. Ora Spaku është i tyre, është i Edi Ramës, mos shpresoni më të Spaku. Deri dje ishte i Amerikan, jo, po, Amerikante, ngritin Amerikante paguajnë, do jap llogari ai Dumani, ai Dumdumi. Me gjithë ata që ka rreth rrotullat e oficerëve të sigurimit të shtetit. Pra të jetë i sigurt që edhe ai e di do jap llogari. E di shumë mirë ai që do përgjigjet për atë që ka bërë dhe për atë që s'po zbaton ligjin. Por ka dhe një problem tjetër, të cilin unë, si avokat, jam i detyruar ta përmend dhe ta kërkoj. Ishtë ngritur akt akuzë dhe denoncim publik Edi Ramës dhe Sali Berishës për krimet që kanë bërë? Jo. Ishtë ngritur akuza Sali Berishës për klubin Partizani, kjo është turpi i botës. Edi Ramës, për çfarë ishtë ngritur akuzë deri tani? Çfarë kallëzimi dhe denoncimi ka shkuar në SPAK për Edi Ramën? S'ka shkuar. Kur shkoj, do arrestohet. Kaq. Megjithatë, kryetari i Partisë Shpresa Demokrate e deklaroi dje në mitingun që ishte dhe ju dhe tha ditën e nesërme që qeveria teknike. Qeveria teknike, mirë them. Ditën e nesërme që qeveria teknike do marrë pushtetin, Edi Rama do arrestohet. E kanë mal me prova dhe me dokumenta i kanë. Prandaj Spaku në shoh bashkë me ta në burg. Do arreston dhe këta prokurorët? I shoh. Unë i shoh. Sepse s'po zbatojnë ligjin. Atyre su kërkohet të bëjnë politikë. Atyre u kërkohet zotërit të karu denoncimi për Zaçën, merre futë brenda. Çojnë gjykat, merret gjykata me atë punë. I ka ardhur denoncimi për Gurin, po, merre Gurin, çojë brenda. Çojë gjykatës e gjykata pastaj marrë vendimet e duhura. Jo zotëri. Të bëhet, të ngrihet akuza me njëherë Edi Ramës dhe të tërë këtyre për krimi që kanë bërë në ekonominë dhe në politikën shqiptare. Normalisht duhet kënë bërë, dhe si bën hetimi Spaku, i bën Byroja Kombëtare e Hetimit, e cila tani e tutje do quhet Byroja Kombëtare Shqiptare e Hetimit. FBI-ja shqiptare. Avokat, kandidat për Byroën Kombëtare të Hetimit është dhe Gledis Nano. I njohur ndryshe edhe si dora amerikanëve. Jo, ai nuk është dora amerikanëve, ai është dora e Shqipërisë. Po këto propaganda të poshtra e bëjnë këta, të dy palët. Gledis Nano ura kokës që të gjithë kriminelve dhe krimeve, spraq kosa që në pushtet dhe këta, prandaj
e shkarkuar. Prandaj hoqi Edi Rama. Po Gledis Nano duhet, për mua, është e vetmja kandidaturë, nga që ka tjerët nuk i njoh. Po kandidatura më e përshtatshme për të marrë drejtimin e Byros Kombëtare të Hetimit është Gledis Nano. Është djalë i ndershëm, djalë punëtor, djalë i pastër, pa biografi të ndyrë, pa pazarllëqe dhe allishberishe me komandantët, me drejtorët edhe me ministrat, fare, prandaj edhe e shkarkuan, sepse Edi Rama nuk e komandonte dot Gledis Nano. Gledis Nano e tregoi vendin, i tha hip tush Istanbulin, i tha Edi Ramës. Dhe prandaj ata vinë vërdall tani, po s'kan që bëjnë. Për mua, unë e shoh të vajtur në Byron Kombëtare të Hetimit Gledis Nano. Aida Hajno ka bërë një punë të shkëlqyer në BKH sa kohë që ishte, dhe prandaj dhe këta nuk e duan e zeshën të kandidonte më. Sepse Aida Hajno e ka kompletuar dosjen për në SPAK në mënyrë perfekte. Qoj dosjen në Amerikë, Aida Hajno u zëmëruan këta sepse këta nuk duan të dalën do biçllëqet. Këta mendojnë pse duan të vënë njerëzit e tyre në këto pika kyçe, të mos u dalin poshtësi dhe krimet që bëjnë. Dhe prandaj nuk e duan dhe Gledis Nano që vinë vërdall, dridhesin e përkan shkop këta, se ai nuk bën kompromise me ligjin dhe me të drejtën. Dhe unë shpresoj që Gledis Nano të vendoset në krye të Byros Kombëtare të Hetimit. A do jap tjetër, po themi tjetër drejtim BKH-s dhe a do kenë frikë gjithë politikanët nga hetimi që mund bëj hetuesit e drejtuar nga Gledis Nano? Unë di këtë gjë. Me marrjen e BKH-s nga Gledis Nano, mendoj që do vazhdoj puna e nisur dhe vazhduar nga zonja Aida Hajno. Dhe këta pa dyshim që duhet të thrasin mendjes. Ore, ikni, se nuk i shpëtoni tot burgut. O bastard, o kurvar, o imoral të Partisë Socialiste. Ikni se keni llogari për të dhënë. Edhe ju të Partisë Demokratike. Ikni se keni llogari për të dhënë, keni shumë. Megjithse e di që s'keni ku shkoni dhe prandaj dhe nuk ikni. E dini mirë se çu pret dhe ku do shkoni. Avokat, çfarë po ndodh realisht me Kosovën ku janë mbajtur 30 seanca gati për konstituimin e parlamentit? Përgjigjen u dha dje i nderuari profesor doktor Pëllumb Gandi Pilinçi në mitingun e organizuar në Tiranë. Nëse Kosova nuk heq atë paçaure që i kanë vënë, që kanë ngjyrat greke dhe serbe, dhe të vënë flamurin shqiptar, ashtu do vazhdojnë prapë.